Ja, se si janë ushtrimet të divanit që ju thash. Jemi duke ndetur të divanit, jam mos kujtë barkut. Ja, ku jemi. Ushtrime, marim frym, gjithmonë që është shumë e rëndësishme, frymarja me hund, dhe ndjerë me gojë. Ja, opa. Ushtrimi tjetër. Këtu, kryzim, këmbët, dhe për anësorët dhe për të mbrendshme. Ja, ku jemi, Niki. Që mos trishkot kur ti jesh të divanit. Opa, drejt, ushtrimi tjetër. Bar, këmbë. Op, po të divani këtu ku jemi. Më shtesim këmbët, poshtë, i hapim sa supët, duart i më shtesim të divani dhe ulim. Op, shtym me këmbën. Vjet me njërën, vjet me tjetërën. Bëjmë dhe për shpinën, në kap, shpina, krahët, barku, këmbët. Ushtrimi tjetër. Op, ulemi. Shqy që kemi ushtrime pa fund në pjesën e divanit dhe në shtëpi 20 minuta në ditë mund t'a gjejmë kohën.